Gjatë një tubimi në Karolinën e Veriut, shtet ky konsideruar fush betej për zgjedhjet presidenciale, kandidati republikan për president Donald Trump deklaroi se aktualisht Shtetet e Bashkuara janë një vend i pushtuar, por së shpejti kjo do të ndryshojë, duke shtuar se zgjedhjet e 5 nëntorit do të jenë dita e çlirimit të Amerikës. Unë jam duke punuar shumë, sepse ne duhet t'i fitojmë këto zgjedhje. Do ta bëjmë Amerikën të madhe përsëri. Dini dhe votoni. Edhe kandidatja demokrate Kamala Harris pati një ditë mbushur me aktivitete elektorale, edhe ajo qëndroi në Karolinën e Veriut. Ndryshe nga Donald Trump, unë nuk besoj se njerëzit që nuk bien dakord me mua janë armiqtë e mi. Ai dëshiron t'i fus kundërshtarët në burg. Unë do t'ju jap atyre një vend në tryez. Më pas Harris u shfaq në spektaklin e përjavshëm televiziv Saturday Night Live me një audiencë të konsiderueshme. Më shumë se 75 milion njerëz në SBA kanë hedhur tashmë votat e tyre sipas laboratorit zgjedhor në Universitetin e Floridas, i cili po analizon këtë proces në shkallë vendi. Sipas shifrave të tij të fundit, kjo përfshin gati 41 milion vota të hedhura nga banorët në qendrat e votimit dhe më shumë se 34 milion vota të dërguara me postë. Harris ka pasur një epërsi të vogël ndaj Trump në sondazhet kombëtare, që kur ajo hyri në gard në fund të korrikut me 48% përballë Trump, i cili sipas sondazheve gëzon 47% të mbështetjes, sipas të dhënave të televizionit amerikan ABC News. Ndërsa sondazhet kombëtare janë një udhëzues i dobishëm se sa popullor është një kandidat në të gjithë vendin, ato nuk janë mënyra më e mirë për të parashikuar rezultatin e zgjedhjeve.